Doi mui mereu spie! Doi mui mereu spie, Vladnit vs. Sigei. Sa diamante ka mejt? Faleminderit shum! Egzo, shaltan! Ej njerës, nëse doni me po videon që kam bu me Change Your Fate, është një spin shumë interesant dhe kjo ka scene shumë të mira. Do bëj videon tjetër nëse kjo video merr 1000 like-a, do të thon videon e re do postoj që kam luajt kët spinin e ri Change Your Fate, është një event shumë i mirë, më ka rrotë çki skini, do të thon e kam bler çka skini, janë do skina të tjera, gjithashtu e kam bler skinin e princit. Nëse doni më po që i mrimi 1000 like-a nga video, videon e re nesër të postoj me Change Your Fate spinin më qartë. Gjithsesi, në këtë video do e shifni që kam luajt me një dy djem të tovës, edhe në që ka ndodh, shifën e dhe refon se e kom një shpërblim të e për të mirë. Mos haroj që edhe spini është interesant, që është që karo tigri a më qashtë nuk kom diamanta. Qa thuma? Mirë. Sërzisht e ke? Po zotin, prej Macedonije jam nga të tova. Oh! Halis? Po, Halis. Qa thuma Lali, ma? Apo, a, që sa lu në Free Fire të? Që 2 vjetë, 3, së di. Ko... Kishë emri në Kosovar, atë ma vo, dhe nisha me një kujtë të Kosovës. Qa thoma? Pse, a, kush ta vo, dhe pse se këthej të akontin? Po jo, po s'disha që ishë me këthej ma vo dhe njëri, ishte prej Anglesi, ishte haker dhe ma vo. A, bre, amarë, bre. Sa vjetë i kia, amarë? Unë e 11. A, bre, amarë, që mësë më ashtra që tërkujt për një adhona kontët. Asë shqiptarit, asë... Qa për tërkujt jemi, është, s'ka më kam tjetër. Pa, pa. A do më japë shqili të pasi? Pa, pa, të obona, amarë. A lunë shumë në Free Fire? Ka 5 vjetë dhe ma atë lojë. Sa? 5 Hërësi e zishtë e ki ti? Si te? Pëtam, se rëzishtë e ki? Po 5 vjetë lu Free Fire? Po Qa, thumë, unë 5 vjetë të kom dit. As a asë bë. Zotë e rëjtë. A, ka grupë tash. A, blajtim. Po, ma shtene Vrejt pak, futën në Free Fire. Hajde. Qështje? Mirë, ti? Mirë. Sa vjetë i kje? 5. Aj, këzosh. Qa për ki qefti me të blejtë shka? Alokin. Aj, lifë e shonë, qash? Jepja ose tutat jepja, tutat të zetë. Pute ata në Diamond Lock Royal dhe e fitën. Qa dush jepi edhe... Ose edhe ma jepë është muajnë i të pasin. Po tash, apo do edhe të pasin apo do gift me donë 200 diamondë, shë po ki qef? Edhe i të pasin. U? Aj, këtë ta jopë me edhe i të pasin. Aj, po ta jopë me edhe i të pasin. Kur po ki qef me talon? Si? Kur po ki qef me talon e li të pasin? A mund është tash? Qtash apo jo? Po... Të bojmë be? A e qtash e bojmë? Të qke... Të qke bandi 5-4 ata shofa ati a vla vjetë përrika ma shumë. Uuu, vla vjetë përrika ma shumë. Jo, unë ma ma vodhën, tash e kam hapur. Unë jam mëj fort qaj. Aaaa... Apo luni një vësë një? Kur shpitan e merë edhe të fazin? Ku, po nësë kemi rumë. Aaaa... Ake... A do me e përsh mua, që lutëm? Po, a do një minit, unë e vetë që të ditë. Nëse muni... Pejo për edhe të fazin, po. Po. A do e apësh? E apë.
A vëlluni jetë të të në vetë, nëse muni, ta jap tjeli të pasin, ti a jap gift të që dhe mund ta. Mirë, mirë, hajde. Ha? Hajde. Hajde. Abi rumit. Hajde, dil sala, dil sala. Kuku nora jeme, u qartë si i tash. Do i muj me rëmë shpije. Do i muj. Me rëmë shpije, vlasnit vs. Sigej. Ajde, ajde shqipe, luni forte. Bështet në Sige njerës, vlasnit vs. Sigej. Kjo është beteja Sigej vs. vlasnit. Kuku nora jeme. Are, po shkojmë me një vektor edhe me një global. Inshallah s'lujmë bashk se kuku nana ime. Inshallah se këshirin streamin. Vlas nejtë për së sigi! Që glova që t'ka në ta? Pa sharëp. Që? U qart! Qyre ma lujken bashk? Oh! Njerës dhëtë me alëqu. Njerës, ata e ki vektorin ajo. Ata e ki vektorin ajo, se... Ata e ki vektorin ajo. A? Që pe e ki? Te e ki vektorin. Are, digë sigi! Që që flokë, qërë me flokë njërë, super sen! Që të krytë, që të krytë, o vlasni! Shërë marë për dika në lojnë të këta. Shëlla si vinatë. Are, vlasni! Vlasni të vërse sigi! Wow! A ver, bre! Let's go! Le flok të koncentro, njerës na edhe pse fitojnë ta jajopmi na ata, mo ta shuk me kërën të fut. Let's go! Let's go! Ti shuk me vlasni ta janë të fut ajo! Tash, ngoj, jaboj 5-0 edhe... Jaboj 5-0 edhe... Jalë qëlloj, njerës. Jaboj 5-0 edhe jalë qëlloj. Po du me rogë me kësi, me digëllë, ama. Dhe në ci ta glovin. Shit. Su në ci ta glovin me rob shpije. Po për të furt ka kanë njerët. U qartën kejt. Ku su në ci ta glovin. Ha ha.
Vllaznit vërtësi gënjas. Që këtë video kom e qitë në YouTube, mos harroni me këshuj këtë video Vllaznit vërtësi gë. A, s'kam qitë, s'kam le digë atë qash. Qërë ka është njani është në shpe, njani është poshtë. Po din stila dhe këtaj. Dale, super! Ah, me sunt arogat, shot! 5 vjet, vlo! 5 vjet edhe 11 vjet! Ai, ai! Sigi vs. Vllazni. Pasharat. Njerët me dy shotgana. Ku, qa kam i bosh tash. Njerët do e boj 5-1 edhe do i lo me mujtane. Djallë qoj. Një plum luj. Po as dijene me lujt një plum, o altan. A që digë dhe pasa. Alo, s'ka mështrune për një plum. Kuku, më të fërë qartën, më qartën. Wow, myti me rumë shpije. Me rumë shpije myti. Nka të shky njës, nka të shky me robë shpim, nka të shky. A mo peshëp që janë të lytë bashkë njës. Pëthirë, atë të, atë të. Në nejtë njërëzë në bashkë mirë, nuk jam të lytë, a bëdhe, a mo. Me lytë, ani me lytë me vektora, ku ku, që që më bëjka push. Wow! Hola, you come there! Stu kalujt si bisha! Kalujt si bisha me rëpë shpije! Oke, që këta e fitaj janë? Që ta e fitaj nuk bëja gore njës. Që këta kanë lujt fort njës, që ta kanë lujt fort? Hola, you come! Kanë bo push të tit, hola, you shuf! Veç pa këta qëj këta ne. Pedeni jo ka rejtë që uva. Poshtë të mytë dhe. Nuk gjujti me rëmë shpije, gjujti! Myti 5 vjeqare!
Oh shit, bro! Fort, jam forcu i kanë suicidit! Me rup shpije! Myti 5 vjeçari! Allah i qoft! Dhe po video, vlaznit vërsesiki, vjeçari, më myti! Shumë e fort! Aaaa, bro, që më ka buhe, që këta dina me fitu garante, me dy shotgana. Tash ka zene. Ua, qeco. Okej, bona i la. Se vlavi jatë m'ka qa kem, ka qa vlavi. E bosh. Uaaaaa, shpaj se një gërë! Yes! Nice! Vlasnit janë qartë me rovë shpijë njës! Vlasnit janë qartë! Dojnë me ma upë karjerën njës! Që të tap në live stream ata! Live stream dojnë me ma upë karjerën! There, break it. Ata shupë me dyshët gona. Ajde me rovë shpije! Ajde qartë në pak! Ta shupë me qapë bojt ashtë ta. Eshtë në ola njerë, aaa e posh. E posh ku kanë. Njoni a qate, njoni a qate. E posh, ku ashtë. E njerë, sa dhe nja përfitojsh, a? A dhe nja përfitojsh, a? Njerë, sa më jalë qua, jo? A më jalë qua me fitua? Fitja për banë qëti për gjithmonë, si pas ka mërzi tjeta. Ajt për misë njonin. Apo ta bojmë i 5-5. Që njerë se unë s'kam lujtë edhe shumë fart, ha? Unë që sa s'luj. Allali këpë merëm, që më ka bohe? Ja, që ta kam fitu garan? Une po fituva po hupa, une ja japtim, ve? Aja, dijet. Ama ishim gjem të mirë, ama së mbesohu që... Head shot, aver, mka kije kejt. What the fuck, bro? Këtë më kakam profi, mëre. Ku nona jem? S'luj me këta njerëzën e ma, këta kakën... Kuuu! GG!
Ok. O si e ka pse s'pon vejn mu diamantat? Pret, pret, se te kam qu me bonus vano un pak. Qe po ja bëja edhe Omerit. Ja qashin të pasin apo tutat? Ja jo, po ja qaj edhe të pasin. Mi vin 200 diamanta. Tani ke mundet me blej edhe të pasin. A, mua sa diamanta më këquar? 200. Qe pret vesh ja qaj edhe vlovi tan. A që e se të rrisë të mbërë mua. Qa, ja që e dhe vlovë. A të provoj të darë dhe ty. Anë, hajt, delja dhe hinë. Uj, pa, i erdhën vlaj tim. A i erdhën? Po. E ti a së erdhën anë? Rejt, a shumë. A, si mund të blej elite pasin? Hinë të Mystery Shop-i atë. Po, kam hyrë edhe, ata bëj switch me 10 diamanta. Po, bëne switch. E, mirë, 79 diamanta. A, bleja. E, blejta. Bravo, se gëzosh. Tash, sa diamantet ka mejtë? Faleminderit shumë. E, gëzosh, Altan. Omer, sa diamantet kanë mejt? Si? Sa diamantet kanë mejt? Edhe 137. Nga, hinë të Mystery Shop? Po? Edhe lipe Diamond Royal Voucher, me të kajtër. E gjitë? Ata boj switch edhe njërë. Po, bone switch. Po, e bora dhe? Ja, lipe që ta Diamond Royal Voucher. Diamond Royal Voucher. A gjitha? Ashtë diamond i kajtët. Prit, pak. A, mos është kjo, ajo, prit. Diamond i kajtët. Diamond Royal Voucher. Po, truse blej që ta max, truse e në tërë bëje. Mirë, ja, ja blejta. Kejta, ja blejta. Dhe co? Prit pak, ta është dalë, ta shofë të elite pasi. Okej. Bleja dhe co për me fitu, nashta i bidi.